Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri, drejtori i përgjithshëm i zgjerimit të Komisionit Evropian Christian Danielson, drejtori i Bankës Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim Tiranë Matteo Colagnelli dhe zëvendësministri i Financave dhe Ekonomisë Erjon Luçi kanë firmosur marrëveshjen e grantit për rehabilitimin e linjës rregullore Tiranë-Durrës, si dhe degëzimin e rinasit. Në ceremoninë e nënshkrimit të shteksuar se kostoja totale e projektit vlerësohet në më shumë se 90.5 milionë euro. Ky fond përbëhet nga një grant i akorduar nga Fondi Përbashkët Evropian i Ballkanit Perëndimor në shumën prej 35.4 milionë euro, marrëveshja për livrimin e të cilit është firmosur në të njëjtën kohë me marrëveshjen e kredisë nga Banka Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim. Kjo marrëveshje e dytë plotëson fondin e përgjithshëm të nevojshëm, duke i shtuar grantin e Bashkimit Evropian dhe 36.8 milionë euro të tjera. Ndërkohë afërsisht 16 milionë euro financohen nga qeveria shqiptare. Pas nënshkrimit të marrëveshjeve respektive, ministri Gjiknuri ka deklaruar se po punon edhe për projekte të tjera në infrastrukturën rregullore, siç është ai për lidhjen e Vorës me Shkodrën dhe Hanin e Hotit drejt Malit të Zi. Ky projekt përveç se rehabiliton linjën e amortizuar nga Vora në Shkodër, do të mundësojë dhe standardizimin e rregullues me Malin e Zi, si të fokusohet në krijimin e lidhjeve rregullore efikase midis vendeve të Ballkanit Perëndimor me Bashkimin Evropian. Një projekt tjetër rregullor është aktualisht në fazën e studimit të fizibilitetit, siç është rehabilitimi i linjës Durrës-Pogradec (LIN) dhe ndërtimi i linjës së re nga Lini deri në kufirin me Maqedoninë. Qeveria shqiptare po shikon sot mundësinë e lidhjes së rrjetit tonë rregullor me korridorin rregullor paneuropian TEN-T, edhe nëpërmjet kafshëtisës dhe Fëllorinës, përkatësisht në linjën rregullore Durrës, Elbasan, Pogradec, Kapshtis, Fëllorin. Kjo do të lidh portin e Durrësit në detin Adriatik me portin e Selanikut dhe të Pireut në Greqi, të cilët janë ndër portet më të mëdhej të mallrave në detin Mesdhe.